Për këtë temë më bashkohet në program i Komisionit Qëndërorë të Gjedeve, Zoti Kristaj Shkuma. Mirë se erdët. Rështë në gjitha. Uh, organizatat e shëgjërisë civile thonë përpilonë një draft, më të e në një opinion në bito. Pra në, në rafshin teknik, sigurisht dhe ligjor, me atës e qëfar përcakton ligjit dhe kushtetuta. Jeni dhe akordi me këtë qasja? Jo, uh, varet, se cili është këndë vështrimi, që uh, mbanë se cila nga organizatat ndaj angazhimit dhe saj në kuadrë të reformës zjedhore. Por, për mendimin tim, ajo që do të ishte më vyra, është gjo të dygjojmë se qëfar do të bëjnë dhe pastaj të diskutojmë bi ato që ata duan të bëjnë, por të shkojmë me mendimin dhe propozime tona për atë që duhet bërë. Që do të tëtë, për mua, qëndrimi i parë është qëndrim pasiv, i lehë fushën e hapurë, në kuptimi që i dhe fush të hapur politikës të bëj atë dhe si ajo të doj, dhe ti pasaj vetëm të diskutosh nëse ka bërë mirë, ase ka bërë mirë, për qëfar ke e, mendime që duhet bërë ndryshat e thuaj, s'ka për të ndygjuar njeri, dhe në, në ndryshat nga jo tjetra që duhet ma cëndrim aktiv, pa marsis edhe kështë cëndrimi aktiv në fund fare, efektin, efektin zorë se mund ta realizojë ashtu si që duhet dhe përse bëhet e gjithë kjo. Dhuta, për, për kjo duta, ose po po jo? kjo që sa po themë, kjo që sa po themë është për mua shumë e rëndësishme, që duhet të theksuar, nuk ka rëndësi nëse fëtohet apo nuk fëtohet shokiria civile, nuk ka rëndësi nëse shkonë shokiria zivile ose antartës a i shkojnë me, me materialet përgatitura për ta, ose presin diskutojnë dhe përsa e japin mendime për materialet e përgatitura nga Komisioni Parlamentar për Reformës Gjithore. Êshtë një proces kjo i nisur që në 2005-ën. Atërë është për, për herë të parë, me kërkesën këmgurësit të ndërkomtarve që duhet jetë gjithë përshirës, dhe partitë politike e kanë respektuar këtë, këtë kërkesë të ndërkomtarve, për e kanë respektuar formalisht. Unë nuk di asë një rast, asë një rast, qofte edhe të vetëm, ku ajo që ka është propozuar dhe është kërkuar të bëhet nga shkëqeria civile, të jetë pranuar dhe të jetë realizuar si e til edhe nga e, politika, pra nga kovëndi Shqipërisë Bile, ka shkuar dheri ati, sa edhe, edhe propozimin që ja u lejon kushtetuta qytetarve a, për ndryshime në ligjit zjedor, në përmjet një draft ligjit, në përmjet që është deposituar në kuvëndin e Shqipërisë. Dhe kjo është propozimi i bërë në praktës të zgjede e parlamentare, në praktës zgjede e për organët e qeverisës vendore, ku qytetarët kërkuan që të ndryshoj votimi i këshiltarve të betë me lisat hapura, e morën në konsiderat fare. Në këtë moment që flasim, Zoti Kume, ka një propozim të partijës demokratike me 4 pika kryesore, është në artikulimi publik, publik është, letemi, është ngritur në pjedestal lista e hapur, pra listat e hapura me cilat partia demokratike pretendon të udeqë këtë uh, betej, uh, kemi ndërkohë dhe gjukatën kushtetuese që ka uh, dhenë një uh, vendim në lidhe me e hersit, dhe ndërkohë ka dhe përcaktimet e tjera në kushtetut. Tek listat e hapura, në momentin ku ndodheme dhe si pas kërkesave të partive, ju si gjukoni qëfar, qëfar do të ndodhë, është realizushme lista e hapur si që kërkon partia demokratike? Jo, në... Problemi i hapjes listave në kushtet kur ne do të vazhdojmë të, të kemi këtë sistem, sistem proporcional për zjedhjën e deputetve, është tipik si problem i cili të regonë se në qëfar mënyrë dhe sa kesh përdoret nga politika ajo që kërkojnë qytetarët. Në vazhdim dhe të asaj që thash pak për përpara. Kujtojmë që e, ndryshimi në kushtetut për hapjën e lisave, është bërë në emër dhe sepse kërkojnë qytetarët për ta bërë një gjithë të tjilë dhe jo se donin partit. Dhe përcaktimi kushtetuës është... Dhe përcaktimi kushtetuës është i tjilë është, është bërë të ma me, me, me lezet lëkë në kuptimin e asaj trukut që, që din shumë mirë të bëjmë politikanët tanë. Lisat të hapen jo më pak se 2 të tretat. Dhe kur është pjutur pse jo më pak se 2 të tretat, po shkeni hapen e një 100%, thot. Po ajo të shkeni, mund të hapet 100% për këtojtë në kodin zjedor. Dhe në kodin zjedor e respekton kushtetutën, duke hapur vetëm 2 të tretat disën, 2 të tretat poshtë që do të tot efekti i votës para përqyse të zjeset të jetë pëthuaj po se afer zeros. Zjesis do ketë të drejt që t'jabë i votë para përqyse për një të e si përmet listës, pra ata janë të garantuar që do deputet për ashtë mandate sa do marri subjekti për katës, kur për gjithë të tjerë që janë në 2-3 letë, ja përsa të duash vot atës kanë rasim vletë. Për kërëtari partisë mbetet... A, është i pari, i nuk ka fektojtë fare nga botimin. Dhe, me gjithë e shkullet të kështu, në zbatim vërër të parë që ishte në zhjithet e kaluara parlamentare, kujtoj që në kodin zhjithoru përsa këtu hapja 100% e lisës, pra po. qytetari që që drejt të votonte me votën para përqyuse, këtë donte në listë në listën e ka. Por, ndërtuar një instrument, shumë të lezeqëm, që ishte herësi, që e bëri praktikisht zero edhe këtë e, hapje 100% të, të lisës, dhe që ishte anti është hedhur posh nga gjukata kushetuse, nuk pranohet në si tjilë, dhe kërkohet me do mosdoj që të ndërhyhet tashma se, në nuk ndërhyhet, dhe nuk regulohet dispozitat që e, trajtojnë problem një administrimis të, të votës para përqyse, produkti që do dali nga zgjedjet, do tjeti ata kushëm në gjukata kushetuse si një produkt jo kushetusë. Por ajo që do bëjmë... Po thoni, po thoni që do të shkojmë tek një lista hapur ku një e treta prap do të përcaktojt nga këtarë. Ka shumë të njarë, ka shumë të njarë të jetë kështu. Pse? Dhe kjo që ka shumë të njarë nuk është sepse vërtet e mundëson kushtetuta, por edhe sepse e, janë deklaruar, more. Deputeti Partisë Socialiste, do t'i mi është deklaruar. Ne do t'i hapim lisat, ne jemi prapin lisat në dy të tretat, dy të tretat post, Do hapim gjithmonë, ës sepse në qoftë se e lëmë të gjithë lisën të hapër, të rinjë nuk do të kenë mundësi që të ben deputet të marin vota para për a i sa të mund të reshtojnë në vëndet që të përfitojnë mandatin. Pra, shiko, mungon për mua, mungon dëshira për të bërë atë që kërkoni, që kërkoni qytetari dhe si e kërkoni qytetari. Pra, për pasoj, dhe jo vetëm për këtë problem. Dhe në qofë se do të bëjnë për këtë përvot në emigrante, që është ndër probleme që po lakohet shumë sot, ajo që ka do të bëjnë do tjetë në fund fare vetëm për të, të në që ne e bëmë, por rezultatit do tjetë po thuaj se i pandeshëm. A, ashtu si kurse, edhe tjetëm do të bëjnë ato ndryshimet në, në kodë zjedorë për të pasyruar për të pasyruar rekomandimet e SBA, dhe ato do të bëjnë, nuk është fare problem për të bërë ato, se në fund-fundit në rekomandimet e ose beho dirit janë shumë pak ato që atakojnë kodin, dhe të djerët janë vetëm përsilin ndaj kodit. E bëjnë dhe nuk e zbatojnë si që kam bërë dërështë. Sumë s shkurt edhe për se të zaurojmë kohën që kam dispozicion. Zotit Cilibashi tha që edhe me këtë kod, procesi gjithor e cëmë për para. Pra, këtu marim para sush që vota emigrantve mesajt bërë nuk mund të implementohet pak të në këto zgjedje, por ndërko, kemi vetëm ndërhyrjet që përcakton gjukata kushtetuese. Pra, nëse nuk pasë ato, zgjedet janë të kontestueshme, apo. e? Po, këtë e tha dhe dhe të seribashin, që ofësa e keni ndjekur. Por, ndërkohën në tërsin e ti, kodi zjedor është i produkt, jo i keqë, është i produkt i cili e, i ka të gjitha atë cilësit për të realizuar një proces zjedor. Edhe, është i produkt i lafdru shumë bile nga naturisht ka nevoj për regullime, për mirë regullime, për të, por ajo që unë këmgull, më shumë nuk është puna që mund të betë në regullimet në kodin zjedorë, për ato që ka e kanë deklaruar në përgjësit dhe që do të bëjnë në fundfare, dhe ato ja e bëm të tyren, pas syrimi e rekomandimet të osë odirit. Jo, puna që duhet bërë është të bëjë ndryshime në kodin zjedor për të mirë reguluar, të gjithë procesin zjedor me qëllim që, që aji në fundfare të nasjeli një produkt gjithë përshirës. Që do të totë, është e do të trajtojt problemi sistemit, por jo ashtu si që ka shtruarë, për mua, sepse është shumë e vështirë që të realizohet eh, grup, eh, partia demokratike, zoti Basha, këto sistem proporcional eh, të pasër. Kjo do këtë kontën dushime në, në kushtetut, kushtetut, është shumë vështirë për të realizuar. Të regulohet gjithë shka tjetër që ka të bëjnë me, ashtu që duhet, fryma, jo, eh, duke respektuar vetëm gërmën për hapjën e listave dhe për mundësin për votim nga është të vëndë, duke mos të kofizuar këtë mundësi me atëj që është shkërtë dhe asë njeri nuk e diskuton si të tilë, që është që të mund të votosh, duke të keshë të registruar adresën tënde në Shqipëri, në të kundër të nuk aplikon do të fare për të, për të votuar nga jashtë është të vëndit. Pra, ka shumë problemi që duke të trajtuar dhe në këtë situatë në cilën e ndeshëm i sot, për mua, rezultati që mund të Dhe ajo që duhet bërë pasaja, Ajo që duhet bërë në fakt është të ndryshojmë rrugën. Komisionit parlamentar për reformën zjedore 20 vjetë në funksion si i tilë, po të rgojnë që ka nevoj për të ndërhyrë në metodologjin që përdorim. O letja e apë në dorë qytetarve, të na kryojnë mundësi që ta bëjmë ne, vetë atë që duham dhe si duham ne, dhe ata letha miratojnë pas taja. Të se qëfar do të nodhë me fazën e konsultimeve, të falenerojnë nërko që ishë në studi. Gjithë studio. të mirat. Nërko, do të flasim p për...